Me kanina nuk mburen vetëm vlonjatët. Ministrat e kulturës njëri pas tjetrit e kam parë si destinacion nga ku mund të thonë se resurset e tila janë hapsira ma gjepse për turistët. E listuar në 100 fshatra turistik, Ministre e Kulturës Elva Margariti mendon se pavarësisht nga çfarë është bërë në të kaluarën, kanina është e pashfrytzuar. Çfarë shohim ne këtu, shohim një potencial të madh të pashfrytzuar ende për gjithë atraksionin e madh që ka jo vetëm për vlerat e kulturës, por edhe për vlerat e turizmit. 6 kilometra larg nga Vlora, në këtë kodër 380 metër mbi nivelin e detit ndodhet kalaja e kaninës. 1 kilometër më rrethues dhe sipërfaqe prej 3.5 hektarësh, ajo i ka dhënë histori zonës. Ngritur aty nga shekulli i 4 pas erës së re, në të gjithë sistemin fortifikues, dallohen disa faza ndërtimi që shtrihen në dy periudha, në periudhën antike si dhe në atë të periudhës mesjetare, përkatësisht bizantine, veneciane dhe turke. Por për të shkuar më tej edhe me itineraret të trashëgimisë jo materiale, ato të legjendave, kemi itinerarin e Cezarit këtu afër, kemi rrugët e Edit Durhamit, e Lord Byronit e shumë të tjera. Pra janë të gjitha mundësi për të njohur skaje dhe pika të ndryshme që për ndryshe rinë edhe pak në harres, por nuk ka sepse çdo cep dhe çdo centimetër i Shqipërisë është një potencial, është një mundësi e mirë për t'u vizituar, për të njohur njerëz dhe për të njohur veten tonë. Vetë fshati Kanin, prej gërmimeve arkeologjike daton si vendbanim në gjysmën e parë të mijëvjeçarit të fundit pas erës së re. Një fshat me një histori të gjatë synohet të kthehet në një nga atraksionet e rëndësishme turistike, historike dhe kulturore jo vetëm për jugun.